Jemi shumë në rregull. Nesër do të bëj një kafe. Gjysmë ore me më thirr. Ike, ike tash, më shite. Nesër do të bëj kafe. Më shite. Më shite. Më shite. Po. Ti nga unë e shite vëlla, po. Po, a, o. Mbrota, vetëm prime, vetëm prime, vetëm prime të deklarova që unë jam me ty. Vetëm po, prime, prime. Pastaj më shite. Pastaj jo, jo. Më shite. Ja, ja. Ja ku më shite direkt. Le tash. Më shite, ë? Mirë, mirë. Iki dhe ik atje. Shife mos ka ndonjë gjë Trajani. Ma drodhe atë cigaren se më duhet të bëj xhiro. Po, okay. Ma drodhe cigaren, zotri, se më duhet të bëj xhiro. Iku tash, unë do merrem me ata. Dridh mu cigaren dhe ik ti se dhe unë do iki. Unë me do ikim gjithë. Jam fik dritat ke dhoma që ta dini. Nesër, Xhiro do bëj unë me Stelinën në shof, nuk do bësh ti. Nesër ça? Atë? Nesër do Po filloj. mos e vrit me jenë më. E, po të them thjesht që ta dha, nuk e dija e vure re. Pa, pash, më di dhe këtu dhe atje. po. Ha, pra. Qa e mund? Po shok, xhiro do bëj unë, s'do bësh ti me Stelinën. Ti do më drodhësh mu cigaren. Ku Sa mo? për dijeni, jam fik dritat dhomës. Xhiro. Para të fiken dritat e dhomës. Ne e bëjmë gjumin si me drita, si me drita. Unë kam fjetë gjumë. Rregull. Unë du veç Sot më jam- nalën drita. Po unë që s'kam fjetur, dhe as nuk më flihet. Tash i thuj çik ti Kristi ti çam ke ti mu? Vlla, të keq qenë motra aty. Tash i Keq fole, qenë po, fole. motra. Ti menon se unë. Keq qenë Fole motra. gjitha të gjona. Aty. A pra tash se fole gjitha të gjona, dhe s'u lej llaf të them. Unë nuk mjaft, nuk duhet flara para të flasësh se ti vajte i takove. A pra, po. Një unë. Kaq. Po se ma Dhe thoj ti mu, mendon po ma se unë thoje jam ai që mua. do Po pse çfarë po thonë? Segmento? Çfarë po thonë? Çfarë po Po pse thonë? po e kam Po nga thoshte i gjë që ngela kështu tani. Çfarë po Pse thonë? me këngë nga të rronte? Po kujt ja tregove ti atë muhabet? Për zgjidhje. Çfarë të tham? Çfarë të tham? Mua ma tregon. Unë ta tregoj se ashtu unë tani e mora vesh tamam gjën. Çfarë të tham, more, ha? Do ta tregoj. Unë të tregoj për veten time. Po pse tani e more vesh ti? Unë nuk e dija kaq historinë osho. Çfarë të tham? Unë nuk e Ma dija thuaj, kaq ha, historinë. mos se osho. nuk ngel hatri me asnjërin, vetëm ma Jo, thuaj. s'ka lidhje. Ma Unë edhe thuaj. kaq e di vetë, unë e çka kam parë. Çfarë kishe dyshuar? Nuk kam folur me Stelinën fare për historinë, është vllai. Për historinë time? Po fare, ja ku është aty ta thotë. Pse ç'm pati? Ç'm Jo, jo, ma si gjë. Po jo, ma se s'ka gjë për Zotin, ma për Zotin s'ka gjë. Unë bëra timen. Atë që unë ndjeja të bëja për këtë gocën, kaq. Ç'a mendove që ç'a ka? Jo, unë bëra atë që mendoja unë që duhet dilje. Ashtu siç ti ke dalë sot. Burda. Kaq. Duhet të Faleminderit. dilja dje. Faleminderit qoftë. Kur duhet të dilja? Jo, jo, ke dash Ti shumë dole. mirë sot, ke dash Kaq. shumë mirë sot dhe unë bëra atë pjesën time që ti dilshe shumë mirë. Unë bëra timen vlla. Ti e ke bërë tate, nuk as nuk e diskutoj Po ha fare. pra se mu As duk nuk sikur e- s'kam bërë Për unë. sa kohë ti ke vajtur dhe je kërkuar që të vesh aty për të takuar. Ha pra. Ti e ke bërë tate. Po, në rregull pra, Jam po- unë që du konfirmime të tilla. Po vllai. mirë po se thash ti ku e ke ti tash se s'po Po pse më ti mendon që unë jam ata që duan shpjegime? Po mirë mo se thash çfarë po thua? Kaq më mbaroj. Ah, më Unë e kam marrë përgjigje që më prajmë, vlla. Ha pra, më shyqyr. Po kë më di mua ti më. Po ti po ma thoje mua dhe Selini do burr. Vlla, unë Po po ta ç'a po thoja ju për thonë, gjën a të time. lutem, unë më thuash dhe më të Ti e ke lutem. Jam shumë mbaruar, kurioze ti ta kur di. vajte takon. Të lutem, mund Kur ma thuash dhe thërrite. mua. Po si si? Kaq. Si po ti.